Atëre edhe sot u paraqita në SPAK në lehtësinë e personit nën hetim për çështjen e sterilizimit. U mora në pyetje nga hetuesi. Unë ju e dini kam qenë në dispozicion të gjithë veprimeve hetimore dhe do të vazhdoj të jem. Sot vazhdua me pyetjet për çështjen e sterilizimit. Përsëri sot diskutuam edhe për gazin dhe për aneksin 8, madje për aneksin 8 në një pjesë shumë të plotë.